Jo nuk kam votuar. 97 deputet. Nuk e di kush janë 97 deputet, por nuk kam votuar. Kam votuar për deputetët. Deputetët e opozitës atëherë votuan kundra. Qose ka pas deputet të tjerë që nuk kanë votuar, por nuk janë 97 pra. Po nuk janë 97, nuk hapi për të zëbarë. Opozita do të ndajë. Hapi, jo më hapi për të zëbarë. 97 në 95. Sfidoj, ne sfidoj zotin Sejdara. Ta nxjerrni për të zëbarë, se janë po. 97 janë për vendimin e parë, për projektin e parë. 97 dhe 95 janë për pakën e presidentit. 97 dhe 95 janë dy gjëra. Të ndryshme pa kur 95 dhe 97 sepse këtu vjen disinformimi. E di pse vjen disinformimi. Ja të ta dërgoj. Atëherë ta kesh. Paga e presidentit caktohet me ligj. Pagat e deputetëve caktohen me ligj. Sepse janë kuot, pra pasën e pozicione politike, caktohen me ligj. Pagat e administratës publike nuk caktohen me ligj, caktohen me VKM. Nuk kanë fare në parlament. Qeveria tashti, momentin që do të shtrisë pagat e vetes vet, ministrave, deputetëve dhe kështu me radhë, i solli me ligj parlament. A kuptat? Këto që janë pagat e specialistëve, shefa sektorësh, drejtora normale të gjithë, drejtora të përgjithshëm, ata që janë punojësit në mbështetëse, kështu me radhë, që i kanë dorë vetë qeveria, parë fare në parlament, këto i ngritë të ashtin nga një korriku, si që ka thonë, se nuk e i parë rritë akoma, s'ke i parë endë dhe VKM, ka thonë do të rrisë nga një korriku i vitit 2024. Parë ko vje punat e vetja vetë, ata i rriti që të një vitet sa më parë. Pra, një gjë është i vendosësht në një hierarkinë e presidentit, që është ligjë më vete, dhe një gjë është i rriti të vendosësht, ta marrë dhe bërë 1 minuta 30 sekunda. Dhe një kod tjetër, dhe një moment tjetër pasaj është, të thuash se cilën nga këta u rritë më para, dhe një kod është të cilën mas financiare ta u rritë. Fakti që neve në vazhdojnë e moragjia në sektorin publik. Fakti që sot kemi poste me 10-ra, me 100-ra poste... Do të ndaloj kjo? Mund të ndaloj kjo rritje? Shiko, që ose kjo rritje do ishte bërë për para, për sërisë dhe njërë. Kjo do ullë të ritmin e hikjes. A do të ullë të kjo më për para, tani, do të ullë tani? Për të risa ju mendoni që do të ullë të për para, do të ullë të tani, apo jo? Zdo dhe rritje pake, është qëka e mirë, pozitive. Edhe do ketë një aspekt e ka një ndikim pozitiv. A do e kishtë më të matë të ndikimi, nëse kjo, po kjo rritje, do ishte për 2 apo 3 apo 5 vite më parë, pa ti dhe kishtë shumë më të matë. A do kishtë ullur rritmin e largimin, se shqiptarë nuk largon vetë për pagës. Shqiptarë largon për arsimin skandalozë, për shëndecin skandalozë, largon për sigurin që mungon, largon për fatë që shkon i zyrë shteti dhe të aty të kërkojnë paratë, largon për fatë që nuk me shërbije publike, largon për transportin që mungon, largon për ajrin të dhëtë herë më ndotur, largon për shumë arsye tjera. Po një nga aspektet kryesore, për mos të shpesher kryesori për një familje, për një qif, për një person, është niveli pagës, për e përsëris, nuk është i vetmi. Gjithsesi, kjo do rritje pa tjetër që duhet bërë, pa tjetër që ne përshëndesim, por në masën që është marë sot, duhet bërë dhe diçka llogarit. Merreni nga viti 2013 deri në vitin 2023-2024 që jemi ne sot, në të 11 vite. Sa janë arritur pagat administratës? Me gjithë rritjen e presupozuar që do të bëhet, presupozohet që pagat administratës janë 50% më të larta. Tashi më thoni mua, kosta jone e jetesës, e imja jote dhe çdo punojësi tjetër, shtetit apo privatit, është 50% më shtrenjtë? Nëse është 50% më shtrenjtë, jemi jek e jek, njësoj siç kemi qenë 2013. Nëse kosto jone e jetesës është më pak, ja rritur çmimet praktikisht, më pak se 50%, atëherë jemi më mirë. Por realiteti cili është? Realiteti është që çmimet tona, kosto jone e jetesës, është pak të 2 herë më e lartë. Kjo është tendencë. Ndërkohë që punojësit administrativ, pra ne largohen pra. Pra nuk është eficiente, pra ne është politikë e ndërmarrë, e politikë e duhur, po e ndërmarrë në momentin e gabuar, se do të ishte marrë këtu e vite më parë, këtë po diskutojmë. Okej, e vazhdojmë, Prandaj diskutimi, nuk kam ndonjë gjë. Prandaj diskutimi. Jo, ka të drejtë, për sa i takon është një mas jo eficiente, sepse duhet shoqëruar, mëse kuptojmë masa të tjera thotë jo, është pamjaftueshme. Është pamjaftueshme. Dhe njëkohësisht këtu nuk kanë vetë ato teliti se këtë ka thënë qeveria, edhe kryeministri ka thënë është pamjaftueshme. Okej. Është pamjaftueshme këtë kryeministri. Po atëherë si më shpjegon mua që kryeministri jep 140 milionë euro vit për vit për kontratat që nuk ekzistojnë? Kjo është histori më e vështirë. Si është mundur që 12 milionë